أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فالدريم يتقون الله تما دروار باشا مشاء الله تشوف محمد صلى الله عليه وسلم فمن تي شوك تتي ذا تجيث أتا تتسلت كان ديك وان ديك ذا دوت واجدين تان ديك ان روغن تير دي نديت نجيكيم متفهم دريم الله ونما دروار تسلي Në bërë i pasuas të kësaj feje nga mërësia zemrë, themi falëndërimit të takon të ozot dhe s'ka të falëndërua dhe të adhuruar tjetër në merit për posteje, pa që a mëshira Allah të lutjet me të mira, qofshë bi Muhammedin sallallahu aleyhi vësallem, mësuasin në kësaj feje, qka do të qëlloj gjësa ligjerat është nga mësitë Allah dhe qka do të gaboj është prej shejtani dhe prej meje. Dhe të ndëruar, vazhdojmë me pjesën e fundit të hadithit 38 librit 20 hadithet e imam Neveviut dhe kemi arritur deri tek fjala e më thon fjala e cila përmendet në hadith wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Pra ku ka thon Allah subhanahu wa taala dhe nuk vazhdon robi im që të më afrohet mu me nafile derisa unë ta duat. E kemi cekur, më thon ligjëratën e fundit, vlerën e farzeve dhe se gjëja më e dashur dhe më e mirë dhe më e kërkuar dhe ajo që afron tek Allahu subhanahu wa taala janë farzet. Pas asaj, pas e që njeriu ti kryen farzet që ja ka obliguar Allahu subhanahu wa taala, kryerjen e farzeve dhe largimit të ndalesave, pra dyja hyn këtu, se sendet obligative nënkuptojnë veprimet dhe largimet nga të ndaluarat, njeriu vazhdon të afrohet tek Allahu subhanahu wa taala me vepra vullnetare. Andaj thot Allahu subhanahu wa taala në këtë hadith se nuk vazhdon robi im të më afrohet mu me vepra vullnetare, pra në nafile, derisa une ta duat. Sa e përket nafile, pra thot, o la jezal. La jezalu, kjo fjalë në gjuhën arabe jep kuptimin se kjo është vazhdimsi. Nuk është një ditë bën nafile vullnetare thuj jam afru tek Allahu, jo, thot la jezalu, vazhdon të afrohet. Sa do që të vazhdosh të afrohet, të veprash, aq më shumë afrohesh, do me thonë, cokut ku je nisur, apo pikës ku dëshiron të arish, ajo është fitimi i dashurisë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndërsa nafile në gjuhën arabe do në të thot zjade. Nafile do me thonë zjade që ka kuptimin shtojt apo shtim. Ndërsa në shëriat janë ato vepra të cilat kush i vepron shpërblehet për ta dhe aj i cili nuk i vepron nuk dënohet për ta. Ky është njëri nga definimet, edhe pse ka definime të shumë të ndërtjera janë edhe janë vepra të cilat shëriati i ka lëvdruar atë, do me thonë, i ka lëvdruar që të veprohen, por nuk ka qortuar ata të cilët nuk i veprohen ata, e kështu me radhë. Si do qoftë, në këtë nafile hynë të gjitha veprat vullnetare, pra hynë sunetet e pejgamberit sa selem të cilët janë obligative, pra sunetet e namazeve, apo dhikri përmendje Allahut subhanahu wa ta'ala, dhikri mëngjesit, dhikri mbrëmjes, e kështu me radhë, pra janë përhapje e selamit, kështu me radhë, janë vepra vullnetare, pra nuk janë obligative. Andaj njeriu me veprimin e këtyre veprave ofrohet tek Allahu subhanahu wa ta'ala në shkallën që të bëhet i dashur tek ai. Pra që të bëhet i dashur tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe pa dyshim që nga ky, dhe me thonë, pjesë e hadithit dhe pjesa para kësaj, kemi thonë se në fillim janë paraqitur robrit e Allahut e vlijat. Apo, pastaj kemi thonë se do të vjen në hadith mënyra e të qenullit të tillë. Po, çka do me thonë i vlijat dhe kemi cekur se nuk është në veshje, as nuk është në pamje, as nuk është në prentedimet e tija, por e vlijat është ai person i cili është bë i dashur tek Allahu subhanahu wa ta'ala. E me çfarë se dësh është bë i dashur tek Allahu subhanahu wa ta'ala, është bërë me praktikimin e farzeve dhe
shtimin e nafileve me qëras të ka fitu dëshërin Allah subhanahu wa ta'ala. Andaj, gjdo person i cili dëshiron të jetë evliat e Allah subhanahu wa ta'ala, duhet që këtë ta fiton me kryerën e farzeve dhe veprimin e veprave vullnetare. Normal se si farzet edhe veprat vullnetare nuk është vetëm që të kryhen, nuk është vetëm që të veprohen, por e dini se çdo adhurim në islam, si që kena cek më heret, i ka dy kushte. Kushti par është el-ikhlas, e dyti el-ittiba. Pra e par është sinceriteti. Në qofë se dikush i kryen farzet dhe vepron shumë na file, shumë je për hirtë Allahut, shumë falë namaznate, shumë bën dhikër, shumë më thonë indihmon të tjerve, por nuk e ka për hirë të Allahut dhe vetëm për hirë të Allahut, duke mos ju përzi askush, atëherë dështon me këtë. Edhe pse i bën farzet, edhe i bën, në më thonë, i bën nafilet, nuk mund të arrin dashurinë Allahut subhanahu wa taala. Dhe e dyta është, kush? Është pasimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, në qoftë se dikush e bën me sinqeritetin më të madh, është tepër i sinqert në atë çka e bën. Qan me lot, zemra i dhem, e kështu me radhë, gjitha i bën, por në qëse nuk e bën veprën, si që në kam su pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fatkeqësisht kjo nuk pranohet. Nuk pranohet. Për dikush e ka pas pi ashku zemrës, nuk pranohet se pranimi i veprave i ka dy kushte. Për dikush e ka pas një jetin e mirë, prap s'pranohet se pranimi i veprës i ka dy kushte. Andaj, në qovë se dikush vepran farzet, e bon namazin, ndërsa Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë, inna salate, tenha anil fahsha, wal munka, wal baghi. Thot, me dëvërtet namazi largon nga veprat e shëmtuara, nga e keqja, nga, du me thonë, urrejtja e këshume rrëth, të largon të këshijat, të largon nga veprat e këshija. Në që se ty nuk të largon namazi atë, atëherë ndalu dhe mendo në kushtet e ti. Në që se ty na filet nuk të afrojnë të kallohë subhanu wa ta'ala, ndalu dhe mendo në kushtet e tyre. Diçka nuk është në regull, ose një jetës është në regull, ose nuk janë ashtu si që në kam su pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Andaj, kush nuk e shef ndikimin e ilaçit, let ndalet dhe ta shef se nuk është duke përdorë si duhet. Ndërsa këtu kemi garantë nga Allah subhanu wa ta'ala se namazit largon nga të këshijat. Dhe çdo ditë, dhe çdo muaj, dhe çdo vit, duhet që besimtari ta shef ndikimin e namazit tek ai. Në qoftë se nuk e shef ndikimin e namazit tek ai, dije se namazi nuk funksionon si duhet. Nuk e kryen rolin e tij. Allah ka garantuar, përdore namazin, largohesh nga të këshijat. Dikush e përdor namazin, përsëri i vazhdon me të këshija. Diçka nuk është në rregull me këtë namaz. Gjithashtu vlen vëzër edhe për veprat nafile. Mos mendo se afrohesh tek Allahu subhanahu wa taala vetëm se ti bën nafile. Nëse ti plotësojnë këto kushte, atëherë dije se ti nga adhurimi jot e ke vetëm lodhjen. Dhe e dyta e ke mashtrimin, e mashtron veten. Andaj, si kanë arritë gjeneratët e para? Ato i kanë pas 24 orë, ne i kena 24 orë. Ato i kanë pas obligimet e veta, ne i kena obligimet e veta. Ne i kena 2-3 fëmijë, ato i kanë pas 15. Si kanë arritë ato? Si kanë arritë ato? Dhe shef, përfundimin e tyre, ndash gjeneratave me here, po ndash pleqve tonë, kështu me radhë, gjithë e kanë përfundimin e mirë. Andoshta gjatë jetës, ndoshta gjatë jetës nuk ka ditë shumë, nuk ka vepru shumë, për atë shka e ka ditë e ka vepru. Allah subhanahu wa taala, si shka ki sinceritetit dhe veprës në regull, si pas sunetit, ja ka pranu atë edhe ja ka dhonë përfundimin e mirë. Andaj Allah subhanahu wa taala ne ka përmendur në Kur'an, që ka thonë, ju ka krijuar vdekjen dhe jetën për çka? Lije bluekum, e ju kum ahsenu amela, që t'ju teston juve cili ka veprat më të mira, s'ka thonë kush bën më shumë. Cilat janë veprat më të mira, ato të cilat janë më të sinqertat dhe janë më të përpikta në pasimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj, pasimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka kërkon? Kërkon dituri. Kërkon dituri. Andaj, a mundet dikush
që të arrin dhe të bëhet evlija tek Allah subhanahu wa taala duke nuk ditë çka është i bën, çka është duke bëjë jo. Andaj siç kanë thonë siç kanë thonë nga dietarët, do të thonë nga gjeneratat e mëhershme të selefit kanë thonë mattakhadallahu min waliyin jahil. Allahu smer evlija jahil, ças din për din. Ças e një fen e vet. Ato se kena si shbon mes natës bon njerëzit e vlio, filani, filan babashe është e vlio, ky to janë vesh palavra, si që kemë cek edhe më herët. Allahu gjahilat si me për e vlio, e para, thot wa in i teha dhe hu, allemehu. Në që se Allahu subhanahu wa ta'ala, e merë, do në dikon me pos e vlio, ja mundëson që, qka? Ja mundëson që ta mësën. Ta mëson dinin. Ja mëson që ta një dinin. Thot, walau alimahu le amile bihi. E në qovë se aje mëson, atëherë Allahu e detiran që të vepran me ta. Nuk ka mundësi me qenë person e vlio, a nuk e adhuran Allahun subhanahu wa taala, nuk e fal, do me thonë, namazin me gjemat, përveç se në rastet kur është i arsituar, ose nuk ruhet nga harami, ose nuk ruhet nga shikimin haram, ose nuk ruhet nga gibeti, ose nuk ruhet nga fjalë, të smon të mundshme. Duhet realizimi i obligimeve, pastaj të dalësh tek veprat vullnetare, që ta fitojsh dashurinë Allahut subhanahu wa taala. Andaj vezër, si shka thonë Imam Ghazali, ka thonë, se ne, si që cej ka javën e kalur, se ne dënjerë mashtrona, shkën falën teravit, a nuk e falë jacin, ose se falë akshamin, ose se ka falë sabohun, e shkën e falë bajramin. Ose dikush, do me thonë, a gjëran të hanë të tente, a këdhe në namazin se falë. Ose a gjëran ditën, do me thonë, ditën arafatit, së shumë e rath, a këdhe në sindit obligative si krynë. Imam Ghazali thot, aj i cili vepran na file dhe si vepran farzet, duhet të kupton se Allah subhanu wa ta'ala nuk pranon na file në qofë se nuk kryen farzet. Nuk pranohen na filet në qofë se nuk kryen farzet. Pra përderi sa të kryen farzet, atër kryen na filet. Ama ti bën na file, aleni farzet, kjo do me thonë nuk pranohet. Gjithashtu Selman el-Farisi ka thon, ai si i cili i shton veprat vullnetare, nuk i ik të ravia, si ik, ndërsa i len farzet. Oshtë si shembulli ati personi i cili është tregtar, e ka investu disa pare, a i ka hup investimin, a i ala lip fitimin, të investimin për të ka hup ku lip fitim. Kjo është shembulli ati. A i ka investu së disa pare, ta ne atë thot, e, të shhup këtë investimi, a një bema një fitimin. A investimin s'ka me të këthy, a po të këthenim, do me thonë fitimin. Kjo është shembulli atyre të cilët bojnë vepra na file, ndërsa farzet ju ikin atyre. Si shka thonë, vëzër, me thonë, si shka ardhen hadithin atë blemni Mesudit, se edhe veprat dërmet veti, pra edhe ato të cilat janë farzet, po edhe na filet ndalojnë shkala njërës nga tjetra. Nuk janë gjitha na filet njësaj, as nuk janë gjitha farzet njësaj. Andaj, muslimani duhet ta ketë atë hartën e islamit. Çdo besimtar duhet ta ketë një hartë të islamit ku i ka divizatume. Si që është harta e botës. A ki po, Amerika është më e madhe, Rusia është më e madhe, Kosova është e vogël, Maqedonia është e vogël e kështu me radhë. Tek ne njerëz që ndrojnë vendet. Atë veprën e vogël e bën sa Amerika atje. Se ne bën ti Kosovën sa Amerika së mëqënin, sa e është e vogën në hartë. Ka disa sende tjera të cilët janë më të mdhaja në hartë. Kështu janë edhe veprat në islam. Duhet çdo njëra ta ketë pozitën e vetë. Ajo e madhja tjetë e zmadhume sa është. Ajo e vogla ta ketë atë vendin e vetë. A më gjithat jenë hartë. Kur thu cili është islami jem, islami jem është kjo harta me të gjitha veprat në ta. Kjo ma e vogla e ka pozitën e vetë, ajo me madhe e ka pozitën e vetë. Andaj, ti kur donë për shemu, me përfitu diçka, me thonë dikush, zgjedhe një shtetë është i joti. A shkon dikush me zgjedhe një shtetë vogël? Ja, shkon me zgjedhe atë shtetin më të pasur dhe më të madhë, apo? Pse? Pse e ka vlerën më të madhe. Andaj, ne duhet të japim përpasitin e të mdojave,
Pastaj të dvoglave. Ajo të fokusohemi dvogla, ndërsa t'i lam ato të mëdha argument për këtë thash është hadithi I Abdullah ibn Mesudit, të cilin e shënon Buhariu dhe Buhariu dhe Muslimi, e ka pyetur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ayul a'mal ayul a'mal ahabbu ila Allah, cilat janë veprat më dashura tek Allahu subhanahu wa ta'ala, ka thon as qala as-salatu fi waqtiha, ka thon falja e namazit në kohën e tij. Osh vepra më e dashur Allahu subhanahu wa ta'ala. Thumma birru al-walidain. Pastaj ka pyet cila është pas namazit? Ka thon respekti dhe mirësjellja me prindrit. Qala thumma ay, pastaj ka pyet e pastaj cila është? Qala al-jihadu fi sabilillah, lufta në rrugën e Allahut. Andaj këto vepra janë më të ngritura se sa vepra tjera. Dikush nuk e fal namazin ko, thot e kam dhon sadaka, sot alhamdulillah shumë mirë kum kalu. Po ti namazin se ke fal ko. Ose sillet mirë, do të thon me dikon në rrug, e thot mashallah, unë si jam shembul i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ose është dikush këtu unë jam. Pse ve? Po sil na mirë. Kon ta shof, selam aleikum, ndërsa me prindit dhe me familjen e vetë shtëpi, është katastrofë. Si shdoj ke, do me thonë, ka ardhë njëni, keni hoqë, të ankohet. Gruaja, ka thonë, o shej, kon problem qështu me burin, shumë është i silet kesh me mu. Thot mirë, thot do t'interesohem, hajde, në filan ditën, kjo interesohet, e pysin ato shëshnin, e be thot, mashallah, i shembol është be, kur e shu e matë, a i silët si e bubekri, i but, i sjelëshem, i mirë. Qështu e, ne, kur e shu e matë, si e bubekri. Kur vjera jo, e i thot që i kështu, aja kur e kalzon rastin, i thot, e bubekr me t'hujt, amo e bugjehel është në shpi. Andaj duhet dihen veprat, nuk në kupton kjo, se duhet cilësh kesh me të tjerët. Amo prioriteti yt, ti s'mundesh mu levdu se cilësh mirë me të tjerët, kur cilësh kesh me prindit tu, ose me familjen tu, tënde, ose me ato që ti kalon, Allahu subhanahu wa ta'ala, në përgjithsi. Gjithashtu, si që ceka, kjo është dalimi parë në islam. Dalimi dytë është, nga kushtet e saj, si që përmenim e para, sa veta ka të cilët falen në një saf, da namazi i njënit arrin të kalla subhanu wa ta'ala si vepër madhështore, ndërsa namazi tjetër arrin vetëm si një farz zikrier. Bashk falen saf njënë me tjetërin. Dytë janë mas një imami, dytë janë të lithë, në me thonë, pas imami të kështu më rath, qka sinceriteti dhe pasimi, koncentrimi e kështu më rath, kushtet të cilët ta, në thonë, ta zmadhojnë dhe ta të bëjnë që ta përfitosh veprën, ta fitosh veprën të plot. Andaj vëllezër, nga ko kuptojmë, do të thonë nga kjo pjesë e hadithit se veprat e mira, pa marr parasysh e janë farzet, pastaj edhe nafilet të ofrojnë tek Allahu subhanahu wa taala. Jan pyetur dietarët, po pse dikush s'po e ndjen kët? E po, sot ato të cilët kanë ardhur, që ju urojmë mirë se ardhje, që kanë ardhur e kam po gjdo disa kilometra se jo është ofru. Do me thonë qyteti ku dojnë me orë, për shemë Hamburgu, apo? E kanë po tabelen, ose ja kanë qita të nave edhe 600, edhe 500. I kam pyetur dietarët, masi farzet dhe nafilet, ofrojnë të kalohu, pse si ndjenë anë e këtë? Kanë thonë këtë ndjenë vetëm të sinqertit. Këtë ofrim e ndjenë vetëm të sinqertit. E shef së është afru të ka Allah subhanu wa ta'ala. E shef së është me ofër Allah subhanu wa ta'ala. E ndjenë në bikëshyrien e ti e kështu me rath. Andaj, nga kjo hadith vëzër e kuptojmë se personi kur hynë në islam, pra hyrja ti në islam, pastaj plëcimi imanit, pastaj qka arrinë me këtë, fitimi dëshërisë Allah subhanu wa ta'ala, e cila qka është, është ihsani që shkarë në hadithin e Gjibrilit. Pra dhe në kjo hadith kuptohet kjo. A i cili dënë, vjen në islam i krymë farzet, pastaj, do me thonë, realizon imanin me shtyrje, do me thonë, të farzeve dhe veprave vullnetare, me qëras bohet muhsin, pra arrin shkallën e ihsanit, që adhuron Allah subhanahu wa ta'ala, si kurse e shef atë, dhe pse nuk e shef Allah subhanahu wa ta'ala, e shef atë. Mirë, qka nën kupton ofrimi, pra, thot Allah subhanahu wa ta'ala nuk vazhdon robi im të afrohet tek une. Çka është kjo ofrim? Që me të përfitojsh dashurinë Allah subhanahu wa ta'ala. Kjo nuk kupton dy sende.
Ofrimin e dunja, nga afrohesh nga Allah dhe fiton dashurin e ti, dhe afrimin ahiret. A i dunjas nënkupton njohjen e Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta mundson me njoft Allahun. Me fitu mëshirën e Allah subhanahu wa ta'ala. Ta mundson që t'jesh ti ndihme si fesë e ti. Allah subhanahu wa ta'ala t'je përgjigje të shpejt të lutjeve tua. Allah subhanahu wa ta'ala ti lehtëson çështjet. Çështjet që dikujt duken tepër të vështira, ti Allah subhanahu wa ta'ala ta bën të lehtë. Gjithashtu Allah të ndihmon në kryen e nevojave të cilët jetësore, pa marrë parasysh kanë bënë me dunjan apo me ahiretin, nevojat tuaja Allah subhanahu wa ta'ala të ndihmon. Të jep Allah subhanahu wa ta'ala qetësi në momentet e frikës. Që këtë nuk e ka çdo kush. Dhe ti habitesh për shembull si disa fëmijë të Palestinës ose si disa fëmijë të Sirisë, ato i sulmojnë me tenka, ato me gur. E thu, a nuk frigen këto? Dikush me nësë a e dojnë krijesa ndryshe, së është krijesa ndryshe, ama Allah subhanu wa ta'ala i jep atyre trimri dhe ja largon frikën, dërisa e dinë se dhe do të vzdesin, nuk mërziten, këtë së në bënë dikush, po me fjallë në dhomë, nga të kaminit e bëna, ama në realitet, frika ekziston. Vetëm se kush afrohet e ka Allahu subhanahu wa ta'ala dhe e don Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala e lidh me adhurim. Qëllim kryesori i tij çdo herë është adhurimi. Mendon se më adhuru Allahu subhanahu wa ta'ala. Këtë vepër a ma don Allahu subhanahu wa ta'ala a nuk ma don këtë. Çka muj me bëu unë shkoj në filan vendin? Çka muj me bëu diçka me të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala është i kënaqur me mua? Do të qëndroj filan vendin, filan pushimin kaç ditë? Cila është një vepër të cilën unë muj me bëu e cila do të mbet tek Allahu subhanahu wa ta'ala e kështu me radhë. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala e ndihmon atë që është pjesë asaj të parës largimi i frikës, ndihmon Allah subhanahu wa ta'ala kundër armikut pa marrë parasysh a është me fitore apo është me shehidlëk. Ndërsa në ahiret, vëzër, e fiton kënaqësinë Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala është i kënaqur me të dhe me çrast e shtin në xhennetin e tij dhe Allah e shpërblen me atë dhe shpërblimi enkas i atyre të cilët i donë Allah subhanahu wa ta'ala është se ja mundësën të shikojnë në gjenet fëtyrën e Allah subhanahu wa ta'ala në atë moment kër do të largohet perdja dhe do të kenë mundësi besimtarët për herë të parë të shohin Allah subhanahu wa ta'ala krijuesin e tyre. Pra mirësi të shumë të vëzër. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Ani diçka të tillë le të bëjnë gara ato të cilët janë të bëjë gara. Kërkush se mohon punën e dunjas, rrezimin e dunjas, mos jetë qëllimi jetësor i yni garat në dunja. Ti je qëllimi jon çka? Garat në fitimin e dashurisë së Allahut dhe kënaqësisë së Allahut subhanahu wa taala. Andaj vetëm me këto të dobi të cilat i fitojna, e kuptojmë se Allah si ka po veprat, pse ka po sa e nevoj që ne të adhurojmë ata. Jo, po e ka po për shka? Për kënaqësinë tonë. Ndash në dunja, me dobi që i fiton në dunja, që ka i cekëm, dhe tjera që ka në të shumëta, po ndash në ahiret, me që rast e fiton shpërblimin dhe kënaqësinë e Allahut, subhanahu wa ta'ala. Andaj, mirë, linë një pytje. Kush është më e vlefshme? A farzi apo nafilja? Përgjigjen gjithë e din, apo? Më e vlefshme është farzi. A ka raste kur nafilja është më e vlefshme se farzi? Janë një tre raste të njohura. A e bëna me shpërblim? A e ditë kush? Kur nafilja është më e vlefshme se farzi. Bëhet fjalë për një vepër. Njëna vepër, njëni e bën se ka farz, tjetri e bën e ka farz, kë ka më se vop se sa e që e ka kry farzin. Po, dhënia e selamit. Dhënia e selamit me dhëna është sunet. Po, me kthy çka është? Është obligim. Kush ka ma shumë se vap, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem në hadithin që e shënon Bukhariu dhe Muslimi dhe i mëj mirin nga ta është ai cili filan me selam. Vepër
sunet ma e vleshme se farzi. Ka edhe nga dy tjera. Është, të me thonë, edhe kjo për njerave, thush hamdëlila çka, është sunet. Ndështë e tja këthesh, ndështë e tja këthesh, a është obligim, a është sunet. Vajib, mirë, dhe e marëm, inshallah, si të sakt. Jo në dy tjera shumë njohëra. Njohëra për tyre është, çështja e borxhliut. E kena marë këtë çështje e borxhliut se, kur e shef se është në zarë, është obligim, vdon me ta kthy, po si ka mundësit, e ki obligim mi dhon ku. Apo? Ndërsa, është sunet me afal, na file me afal. Cëllë është ma se vapë? A me ashtu o me afal? Me afal është ma se vapë. Dhe kjo, do me thonë është më se vapë se sa, në këtë rast në file është më se vapë se sa, farzi. Êshtë edhe një rast tjetër, ajo është abdesi. Kur hymë koha namazit, e kjo obligim me marë abdes për me falë namazin. Në që se merë maheret për namaz, e ki sunet. Vëtëm se kur kema shumë se vapë, kema shumë se vapë, në që se e ke marë maheret e shumë më rrët. Mirë. Thot, hatta o hibbe. Deri sa ta duatë. Hatta kjo është lilgaje. Pra qëllimi këtyre farzeve dhe i veprimit të nafileve, synimi i gjithë kësaj është ta fiton personi dashurin time, thotë Allah subhanu wa ta'ala. Pra gjithë kjo që ka bohet është për të mire në njëriut, që ka me arriti me dashtë Allah. Që se dënë Allah atere ke fitu në më të rinë dënja dhe në akhirat. Andaj kryer e farzeve dhe e nafileve, shtimi nafileve, gjithë kjo bëhet me përshka, përshka këtë ofrimit të Allah subhanahu wa ta'ala dhe fitimit të dëshërisë të ti. Mirë, hatta u hibbehu, deri sa ta duatë, me veprimin e nafileve. A nën kupton kjo sa i cili i bën veç farzet, ndërsa nuk i bën nafilet Allah se dënë? Jo, dëshëri esenciale të gjdo besimtar, ekziston. Pra Allah e don çdo besimtar. Amë dashuria e veçantë është për ata të cilët farzeve jashtojnë edhe kanë, jashtojnë edhe nafilet. Pra e arritin atë shkallën e veçantë të kujt të dashurisë. Allah smiret për shembull, por e marr shembull tek na. Dikush i don këtë musliman. Amë dikon e don më shumë apo? Dikon që e ka të afërm e don më shumë. Së mund është me dhënë se këtë musliman të i dojna si filanin, jo. Ki ka dashurit e veçant, ato kanë dashurit e përgjithshme. Andaj ato të cilët i kryen vetëm farzet, Allah i dënë me dashurit e përgjithshme. Ndërsa ato të cilët i ashtuje na filet, Allah subhanu wa ta'ala i dënë ata me dashurit e veçant. Pastaj vëzër, si shkak i faleve dhe na fileve, Allah subhanu wa ta'ala nasjel neve rezultatin e këtyre. Qka është? Thot, fa i dha ahbebtu, pasi që unë atë edu, kur bëhet i dashur tek unë, si shkak i veprimit të tyre, djetarët tregojnë vëzër për ndikimin e këtyre farzeve dhe nafileve tek dashuria Allah subhanu wa ta'ala. Si thonë, është personi i cili i bën farzet dhe nafilet, ato arrin tek Allah subhanu wa ta'ala. Vetëm se nuk arrin njësoj. Si është dalimi, thonë është si një person i cili i ka dy robë. Edhe i thotë, që ti një derhem, që ku kjilë ti një derhem, shka mbleni, dhe me thonë, në treg. Që të shkojnë, dhe me thonë ato, ti blen ati në trek diçka të cilën aja kur do dyja dhe i thot meri këtë sen kur vin njoni aprun në en dhe mbite si të thonë djetarët i ka do me thonë i vendos bërzilok i cili do me thonë e ka erën e mirë dhe ja ofran ati urnoj thot dërsa shembo dhe ti tjetit edhe kjo meri dërhem shko në mërë të njojtëm. Thot vetëm se kjo e merë, e qëtë, du me thonë majic, e qënë të kaj, edhe ja qëtë aty para, asë nuk i ka zbukuru, asë nuk i ka qitë ertë mirë, e kështu me rovë. Cila është me dashur dhe cila ka më shumë vlerë? Ka kja.
Apo, e zbukuruar, e reguluar, pse, kjo është shembulli i farzit. Dyjet arrin tek Allahu subhanahu wa taala, vetëm se nuk janë të, si janë të barabarta. Nuk janë të barabarta. Ibn Rajebi thot kur fidha ahbebtu, këtë fjallën Allah kur thot kur ta duat, kur ta don Allah subhanahu wa ta'ala dikan, tërgon Ibn Rajebi dhe thot se e furnizon me dashurin e adhurimit të Allah subhanahu wa ta'ala. I bëhet i dashur adhurim. Dhe kjo është shenjë se Allah da. Kur të bëhet i dashur adhurimi, adhurimi obligativ edhe adhurimi vullnetar. Së më shumë që të bëhet i dashur, dije se Allah don më shumë. Vetëm se kjo don punë. Kjo sfitohet për një ditë. S'mundesh me fitu dashurinë e Allahut për një ditë, harroje. Dashurinë e njerëzve se ne fiton për një ditë. Apo? Se ne fiton për një ditë. Po duhet me njoft, po duhet me po, a e ka për një me, a se ka për një me, a e don për një me, a nuk e don e kështu me radhë, tani me thona me të vërtet kom ke sinqert. E para me ndohet dashurinë Allahut me fitu me njerë, ja, don mund, don lodhje. Por kur të bosh i dashur, Allah ta bën të dashur, adhurimin e ti, ta bën që kohën ta kalosh në përmendjen Allahut subhanahu wa taala. Është në veturë përmend Allahun, është në punë përmend Allahun, është në shtëpi përmend Allahun, është në autobus përmend Allahun e kështu me radhë. Pra, mësohet goja që çdo herë të rrin në përmendjen e Allahut subhanahu wa taala dhe subhanallahu unë kom taku nga njerëzit e tij. Së rrin ai rad ti bën mohabet, ai bën dhikr. A dje punën e bën dhikër. Shkon puna e bën dhikër. Vjen pi puna e bën dhikër. Është mësu goja ti me përmendje të Allahut subhanahu wa taala dhe se di më i dashur i ti është dhikri. Në moment kur ai sinë përmend Allahun e ka bicikletë. Ka të till. Ka të till Allah, lutë Allahun subhanahu wa taala të na bën nga të sinqertit të tillëve. Dhe Allah subhanahu wa taala e bën që të afrohet. Me që rast afruat e Allah subhanahu wa ta'ala dhe Allahu ja ngrit pozitën e ti. Andaj Allah subhanahu wa ta'ala dhe her vlez dhe dikon e merë me zara Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe e bënd të mirë. E ndihmon Allah subhanahu wa ta'ala kur aje e shef, kur Allah subhanahu wa ta'ala e shef sinceritetin në të, si që ka thonë Allah subhanahu wa ta'ala, ja e ledhine, amanu me i njërtet dhe min kumandini, fesofe jeti lau bi komi një hibbo hum me ju hibbune. Ojo të cilët keni besuar, nuk thot ojo të cilët keni mohuar, po ju besimtar, në gjofë se dënjoni për juve, zbrapset nga feja, e len dinin, mësë më nëndoni se ka me me dini keq, Allah u ka thonë feso feja ti la hobi komin, Allah u ka me orë me një popull tjetër, ka me orë me njerës tjetër, ju hibbo huma ju hibbune, Allah i dan ata, edhe ta, e dojnë Allah subhanu wa ta'ala, e dhilletin ala l'mu'minin, a izzetin ala l'kafirin, ato janë të but me besimtart, janë krenar me mos besimtart, ju katilune, fi se bilillah, thot luftojnë në rrugën Allah, wala e khafune, edhe nuk kajnë frin, nuk kajnë frik, dhe nuk mërziten për qërtimet e tjerëve të cilët vinë. Nuk mërziten për fjalët e njerëzve, nuk mërziten për akuzat e njerëzve, nuk mërziten për thashe themet e njerëzve, e kështu me radhë. Andaj vëzër, kënë e dënë Allah, subhanu wa ta'ala, e afron ata. E afron dhe kënë e shefë se është i sinqert, e ndihmon në arritjen e kënaqësis dhe do me thonë dashurisë se Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë, cilët na file, themi se afrohemi me na file, cilët janë na filet më të mira, me të cilët afrohemi tek Allahu subhanahu wa ta'ala, e kam përmendu djetarët, ndërta, Habab ibn Arith, ka thonë se afrohemi tek Allahu subhanahu wa ta'ala, me sende vullnetare të cilët Allah i dan, dhe nuk do të gjesh diçka që më shumë të, që të afron tek Allah subhanahu wa ta'ala, se sa fjale ati. Pra, ledzimi dhe meditimi i fjale së Allah subhanahu wa ta'ala Kurani. Gjithashtu vlezër pasaj, është dhikri, përmendja Allah subhanahu wa ta'ala, si shka ardhë në hadith që e transmetonë Bukharera dhe ka shenuar Bukhariu se pejgamberi sallallahu alaihi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon se Allah subhanahu wa taala ka thënë, pra në hadith kutsi, thotë yaqulu Allahu taala ana inda dhanni 'abdi bi. Thotë un jam tek mendimi i robit tim për mua. Pra kush mendon për Allahun mirë, Allah subhanahu wa taala letë Allah subhanahu wa taala mendon për atë mirë. Wa ana
Maho i dhekereni, dhe unë jam me të në momentet kur ajë mu më përmend. Në qëse më përmend në vetën e ti, unë e përmendi atë në vetën time. Në qëse më përmend në shëqëri, unë e përmendi atë në një shëqëri më të mirë dhe më të lartë se në shëqërin të cilën ajë i ka, do me thonë, i ka përmendur. Pastaj thot, Allahu subhanahu wa ta'ala, rezultati i fitimit të dashurisë Allahu subhanahu wa ta'ala është kun të sema u ledhi, jesma u bihi. Bohem shqiqimi me të cilën ajë shqiqen. Do të përkthej bukfalisht edhe pse nuk është kjo për qëllim. Bohem shqiqimi me të cilën ajë shqiqen dhe veshë me të cilën ajë dëgjan dhe dora me të cilën ajë vepran dhe këmba me të cilën ajë ecë. Vezër, kjo nuk është kuptimi bukfalisht i kësajt si që kanë marrë disa nga ekstremistët e sufive të cilët besojnë në wahdetul wujud, në njëshmërinë e krijimit të cilën thojnë krijesat edhe Zoti janë njësoj, krijesat e krijuesi janë njësoj. Dhe thojnë se Allahu na rujt se Allahu hynë në krijesat e ti dhe ato krijesat janë vetë Zoti. Nuk është ky kuptim të cilin ato e kanë marrë. Po çka nën kuptohet për këtë? Dietorët kanë cekur disa nga kuptimet, ato të cilët i japin kuptim të qartë janë tre. Thot sema'uhu bi ma'na masmu'uhu. Që nën kupton se nuk dëgjon vetëm se përmendjen time, nuk sheh, domethën vetëm se atë çka unë domethën ja kom bo halal, nuk vepran vetëm se të mirën dhe nuk hec vetëm se drejt të mirës. Kjo e para. E dyta është me kuptimin jam ruajtës i dëgjimit të ti që të mos dëgjon vetëm se të mirën, jam ruajtës i shikimit të ti që të mos sheh vetëm të mirën, jam ruajtës i dorës të ti që të mos prek vetëm se të mirën, dhe jam ruajtës i këmbëve të ti që të mos ec vetëm se në atë të cila është e mirë për të. Dhe treta është ka ardhë në kuptim alegorik, që ka për qëllim me gjasë, që në gjonë arabe, me të cilën nënkuptohet për kujdesi i madh që e ka Allah subhanahu wa ta'ala për këtë person. Pra e jep për kujdesin e madh që e ka Allah subhanahu wa ta'ala për këtë person, derisa e bën edhe çka? E bën që gjdo sen të jetë nën përkujdesin e Allah subhanahu wa ta'ala. Andaj vlezër, e gjithë kjo nën kuptohet se është ndihmë nga Allah subhanahu wa ta'ala për këtë rob. Dhe Allahu merret me të, merret me dëgjimin e ti, merret me shikimin e ti, merret me levizjet e ti, që të gjitha të jenë si ashtu siç dëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala. Mirë, shtu njeriu vepran vëzë derisa të bëhet. Derisa, deri në cilën shkollë arrin njeriu në këtë me këto veprime, me dashurinë Allahu subhanahu wa taala, derisa bëhet tek ai e dashur çdo sen që Allah e do, dhe bëhet e urrejtur çdo sen që Allah e urren, dhe vepron çdo sen që Allah e do dhe largohet nga çdo sen që Allah e urren. A ka mundësi me ndodhë kështu komt? A ka rase nga selefët ka të shumë? Unë e ko marë vetëm rastin e Sulejmanit Temimit. Për Sulejmanit Temimit i kanë thonë se ka arrit në atë shkallë të devotshmëris derisa nuk ka dit mi bo Allahot më katë. Ska dit, me thonë bon gjuna e ska dit me bo. Si zdin me lajket me bo gjuna, ashtu ska dit asaj. Jo është bo aqe urejtjur e keqja dhe është bo aqe dashur e mira se çdo sen në jetën e ti ka qenë veprimi mirë. Nuk ka ditë, nuk mi thonë bën me katë, qaq devoqëmërit madhe derisa kanë thonë për të, mi thonë ati e bën me një me katë, ne mendojnë asaj s'ka me ditë me bën me katë. Tjere në konë vëzër të njërës të njëtë, ama investim tjetër. Kanë investu në vetën e tyre, kanë investu me farze, me nafile, derisa kanë arrit kërë shkallë. Dhe nuk ka arrit kjo, do me thonë brenda ditës edhe brenda natës. Gjithashtu, Aliu si shtregon radialanu për Omerin. Thotë, shejtani Omerit ka frikë, mi thonë bën keqë. Ajtë shumë ka arrit dashurit e ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka frikë, shejtani i ti, mi thonë Omer bën e që këtë keqë. A që i ka thonë hejbe, a që i ka thonë krenari Allah subhanahu wa ta'ala, derisa shejtani si shejtan, që atë e ka punaj? Atë e ka punë, për atë paguot, për atë investon, për atë jeton, ke Omeri ka thonë, se një thamë ti në bon keqë.
E kanë ngrit Allahu subhanahu, subhanahu ta'ala, ndërsa neve shejtani thot graj vetë, se s'hiç kom nevojë me të mësu. Jo, hiç s'ka nevojë, lene se vetë e ki mësu, ti e ki zonë dorën, hiç graj. Allahu na fort, Allahu na fort. Dikush thot, po mirë, pse ju e ndrut, ju thoni se s'bën mi ndru kuptimin, kur thomi për shemull, Ar-Rahmanu alal arshi istawa, Allah është ngrit për mi arsh, ne kur thoni e kam bizotru, ju thoni më zboni te vil, pse pëndroni? Pse i ti e ndrove këto, dikush thot? Allah ka thonë, unë bohëm dëgjimi, pse ti thu, nuk është për qëllim dëgjimi, ose bohëm shikimi, atër boni fera, gjithmonë, si të vjenë që ashtu thujnë. I ne themi se në islam miren gjitha argumentet. Ndërsa Allah subhanahu wa ta'ala në ka të regu neve se pasi që i ka kriju krijesat, Allah subhanahu wa ta'ala është lartësu nga ta dhe nuk ka hyrë në krijesa dhe nuk është logike që Allah të hyrë në krijesa. Për çka është lartësu dhe mu këto ajetet, Ar-Rahmanu ashtë që stawa është ngritë për mjash, të regonë se Allah nuk është në krijesë. Po çka? Allah subhanahu wa ta'ala është mbikëqyrës i shikimit të tyre, në me thonë dhe dëgjimit të tyre kështu më rrëth. Wa la in se eleni, kjo lam, la in, është lamul kasem, lami i betimit, pra është betim këto. Në që se aj më pyet, do me thonë më kërkon mua, dishkon nga dunjoja dhe në ahireti, la atëjtu. Kjo lam, prap ka një lam, kjo është lamu të ekit, lam i vërtetimit. Pra njerë betim, pas taj vërtetim, që mos me pas pik dëshimit. Në që sajmë kërkon, unë e jajap. Unë e jajap, Allah subhanahu wa ta'ala nuk e len, duar bosh. Ulajin sta adhe një le adhejtu, në që se më kërkon ndim, më kërkon mbrojtje, unë e mbroj ato. Edhe këto janë njësoj, dhe me thonë, betime dhe vërtetime. Pra që të regonë Allah subhanahu wa ta'ala se kura të të kërkojnë, Allah ja pranan. Kura të të kërkojnë brojtë, Allah e mbron. A ka pas rast e kështu ka pas. Qumëta janë rastet, vëzër. Qumëta janë rastet. Unë e vetëm disa, në me thonë, dhe t'i përmendi përshka këdhe kohës, të regohet për, ka orë në hadith që e kshenon Bukhariu dhe Muslimin nga Enesi. Se Rabia bint Nadr, pra Rabia, vajza Nadrit, pa dashje ja ka thy, dhe me thonë, një vajzës pjesët e parme të nofullës e saj, pa dashje, dhe familje e saj kanë shku dhe e kanë marrë vesht, kanë ardhë me kërku, dhe me thonë, dhëmë të përparme, jo dhe me thonë të nuftë. Kanë shku ka aj, kanë shku me kërku hak, dhe kanë shku të pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, i kanë thonë ato, apo pranoni dëm shpërblim, me të dhonë dije, dëm shpërblim, ka thonë, ja, kisas dojnë. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka thonë atër kisas, si që ja ka thy, atër duhet i kthejt e njajta. Pra ja ka thy, në me thonë dhamët, atëherë duhet i kthet e, në me thonë duhet i kthet e njëjta. Dhe nuk ka pas arsyetim. Pra, zdi e si ka ndodhë rasti, a më kuptohet se nga kisasis ka pas arsyetim. Që ndështë e ka konë, do me thonë, e parsyetume për atë vepër, thët Enes bin Nadri, në cili ka qenë agja i Enes bin Malikut, ka thonë mi a thy Rabijes pjeset, dhe me thonë, Rabija bin Nadrit, mi a thy pjeset e përparme, ka thonë, asë njëherë. Thotë, pasha Allahun, nuk e mi a thy. I thotë, pejgamberi s.a.s. e Rabije. I thotë, pejgamberi s.a.s. e, dhe me thonë, Enesit, Enes bin Nadrit. Enes, kjo është kisas, kjo është ligja Allahot. Nuk shkon pa kove të thonë, ne e pranojnë atë dëmë shpërblimin. Kanë ardhë dhe kanë muhu. Në momentin kur Enesi ka bo be, Allah subhanahu wa ta'ala e ka ndryshu zemra gjithë familjes tina. Jo në personit, gjithë familjes. Shka thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem? Thot inna min ibadillah, thot ka nga robrit Allahot, lau aqsama ala Allahi la abar, që se i bëjmë be Allahot, Allah ja pranon lutjet atina.
kanë ardhë këtë familja, vëzër, mi thonë se duhet që, si që janë thithë dëmbalat, ne dojna kisas, dhe më kisas në islam ashtë. E ne si ka bo be, vallajnë s'kanë mi u thyu asojnë, thonë. Jo me më huligjën e Allahot, asë njëherë, por i ka bo be Allahot. Allah në moment gjithë aty në prezentve ja kanë ndryshu zemrën, ka thonë, ne pranojnë në dëshpërblimin edhe kripuna, thotë pejgamberi s.a.s. ka njerës të ka Allah, veç mi bo be Allah me njerëja prana. Gjithashtu ka ardhë, si që ka përshru pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, Uwais al-Qarnin. Ka thonë, jeti ku më Uwais, për kam ardhë Uwais i pi e menit e këshu me radhë, ka tërgu pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam shenjat e ti. Ka thonë, është barëm bi ummi. Ka thonë, silët mirë me kam me nanën e ti. Ka qenë mirësjellë dhe nanës e ti, që se e shifni, që se mundin i mi kërku me bo duo për juve kërkoni boni. Diri sa, vëzër, e kanë sahabet e kanë kërku atë, edhe pse se ka takua e pekamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Ska kompi sahabive, se ka po pekamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Kanë kërku nga ajtë shka, i kanë thonë, në ka tregu për ty pekamberin sallallahu aleyhi ve sellem, bon duo për mi. Sahabet e mdhej, kanë kërku nga ajtë, me bo, në me thonë, duo sallallahu subhanahu wa ta'ala e ka, ja ka përmo. Gjithashtu, Saad ibn Abi Waqqas, një person e ka akuzu pa të drejt. I ka bo akuz tron pa drejt Saadit. Dhe Saadit se ne ka përbalu. Ka qenë te për rënd. Dhe ai ka vazhdu, do me thonë, me akuza, thot Saadi, o zot, në qëse këtë vepër, e ka bo për rria, për t'u kallzu para njerëzve. Dhe për të arritjet pozitës dhe emrit, ka thonë, o Zot, zgjatja jetën, zgjatja fukarallëkun, edhe bënë e letë bjenë në sprova, të në bjenë fitne, të regohet për këtë person, vëzër, kam betë, i është zgjatë jeta, diri sa vetëlat i kanë ra për misy, a që më shumë, ka qenë pi fukarave të njohur, dhe në atë mosh të pleqëris i ka ngutës vajzat e reja në përruk. Qëka thot? Thot unë jam një person që më ka kap duaja e Saadit. Këto njerëz vëllezër kanë qenë dashur tek Allah subhanahu wa ta'ala. To e kanë fitu dashurinë Allah subhanahu wa ta'ala. Me vepra. Do shtë ka qenë nga njerëzit të cilët nuk kanë pas fare pozit tek njerëzit. Amo tek Allah kanë pas pozit. Tek Allah u kam pasur, kam pasur me pozit. Për gjithashtu të regohet, edhe për më vonshën, të regohet për Hasan el Basriun. Njëri nga havarigjët, shumë i ka pengu. Në gjitha herë me zhlis ka ardhe dhe i ka dëmtu. I ka shqetsu tepër. Hasan el Basriun në ditë mos ka mujtë me bësë obër, i ka thonë o Zotë, në largo ashtu si me qka dushti. Në atë moment ka rojë vdekt, edhe ka morë familja ti. Bezër, kjo lidhje mes robit edhe Allahut, është dëshmi se dikush ka me pas punën mirë në ahiret. Qëfar dëshmi e kemi na, të cilët bëjmë lutje, kur s'na pranua. Të cilët nuk kemi asë një dëshmi se Allah subhanu wa ta'ala neve në donë. Ndërsa, në pretendime, themi do t'jena na me pejgamberin sa osellem, do t'jena me Saad ibn Abi Waqqasin, ne do t'jena me Abu Bekrin, që të nga dikun, jo vallaj, mos ta mashtrojnë vetën, për qenë me ata duhet pun, duhet pun të sinqert, jo shumë, nuk duhet shumë, për duhet jetë e sinqert, dhe duhet jetë, dhe me thonë, ashtu si shna kam su pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekri ka pas ma pak vepra se shumë nga njerët që kanë arma vona. Ma imani Ebu Bekri njën e nonë, imani Ometit nonë e tjetër. Jo se ka pas ma shumë. Dikur thotë si në mrina, ja, përmison i jetit. Dhe paso si duhet pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem në tërë sfera tuja, e inshallah do ta arish atë. Andaj, gjithashtu vëzër edhe Said ibn Zeidin, një grua e ka akuzu. Dhe i ka thonë kjo tokat e cilën ti ma ke marrë është e jemi, a kështu me rothi ka bo akuza, i ka thonë, o Zot, thot
i ka thonë merja shikimin edhe bënje që në gjatë tokë letë vdes. Allah subhanahu wa ta'ala e bën që mas një kohë të reguat e gruja është qëru dhe nuk shef duke ecur në një grop muna advent vdes dhe Allah aty jam e shpirtën. Pra Allah subhanahu wa ta'ala robëve që i dëmë dhe zë edhe në këtë mënyrë ja plëtson të shira. I thotë o zotë filanin atjet vdes e më ka bo për drësi, Allah e bën atjet vdes. U kripu më. Të e njërës të cilët kanë arrit pozit të kallohu subhanahu wa ta'ala, vetëm se duhet kuptuar, pse e bënë këtë, pse arritën këtë. Djetarët thojnë, si ndi kryesor është ishin njërës të cilët kur kërkonin, nuk kërkonin dunjan. Se kishin për qëllim dunjan, si ka interesu dunjan. Kur s'kan kërku për dunjan, dhe për atë, kur i kanë thonë, sa dhe bëni vakasit, kur ju humbë shikimi, i thënë, lutë e be Allah, Allah ta pranon, do anë të këthejë shqimi. Ka thënë, ja, caktimi Allahut për mu, është me i dashur se sa, shqimi jem. Allah që më ka caktu, është me i dashur se sa shqimi jem. Gjithashtu vezërat të tjerë nga gjeneratat e para, Ibrahim Edhem, Said ibn Jubeir, e të tjerë, kur i kanë burgos, i kanë thënë, boni me dua, sentë, dërmjetësime se në dilni për jashta e ka thonë nuk du me dalë për diçka ku po shpërblehim që këto e ti se po marë se vapi Allah subhanahu taala mirjen ku? Në burg pse? E di se shpërblehim më kanë shti për hirë të Allah subhanahu taala e di se kom se vapu në që këto rrihje së kom nevoj kur të caktonë Allah me dalë ne dalim që se ka caktu Allah subhanahu taala mirë dikush thot apë ka dhe disa njerëzit mirë kanë bo doa amo së është panu doaja. Ka rast. Arsyja, Allah, janë, do me thonë, dy arsyje kryesora. Allah subhanahu wa ta'ala e din se personi shlut për diçka, por ka diçka më të mirë për te se kjo lutja të cilën aje ka bo, Allah s'ja pranon e të lutja e aje pat më të mirë se këtë. Dhe kjo është nga dashuria Allah subhanahu wa ta'ala, ose ja zavendëson, do me thonë, pra ja zavendëson. Ja, në netë pa morë parësysh është për dunjo dhe në ahiret. Dhe dyta është se Allah subhanahu wa ta'ala mund dikush me konë te për i mirë. Për në qofë se bën dua për padrejtësi, qofë se bën dua për në dërprej e lidhjeve farefisnore, ose bën dua për mëkate, atër Allah subhanahu wa ta'ala nuk e pranon. Këtë e në dy raste pra. Ose duaja është gabim, dhe e dyta, duaja është pranu për të zavendësu me diçka më të mirë. Mënyra e zavendësimit e dini, i kemi marrë ose me diçka më të mirë këtë dunjë, ose Allah ja lën për në dunjën tjetër, ose Allah ja hek një të keqe si shkak i kësaj duaje të cilën ai e ka bë. Lutë Allah subhanahu wa taala të na bëjë nga ata të cilët i don Allah subhanahu wa taala, nga ata të cilët qëllimi kryesor i jetës së tyre në këtë dunjë është fitimi i dashurisë Allah subhanahu wa taala, të cilët nuk bojnë asnjë vepër vetëm se një herë e mendojnë. A fitojnë me këtë dashurinë Allah apo më largon kjo nga Allah سبحانه وتعالى سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته